Në fshatin Sadovin të Vitis u shpalos busti dëshmorit Florin Maliqi. Lavdi! Lavdi! Nëna e dëshmorit Florin Maliqi me Vlude Maliqi falënderoi pjesëmarrësit për eventin madhështor. Vetëm duke u kujtuar të shkurën dhe duke punuar në të tashmen, mund të ndërtojmë të armën më të ndryshme. Lavdi luftarëve të rënë të gjallë, i ju të bekuar e të nderuar qufshi për jetë. Aty, fjallën e marën edhe pjesëmarrës të tjerë. Pënderojmë kujtimin e sakrifice sublime të birit të këti fshati, birit të kësaj toke, birit të kombit, birit tuaj Trim Florinit. Po, ai që nga 6 maj i vitit 1999 është biri ynë, është biri i kombit dhe i adheut. Sot busti i Florinit që do të shpalosim do të jetë udhërrëfyes për brezat e ri e për të treguar se sa e madhe ishte dashuria për adheun. Sot të ndëruar të pranishëm është një ditë e veçantë sepse Florin Maliqi po kthehet në Sadovin, në bronz, dhe unë me këtë rast në emër të gjithë luftarëve të Kosovës du të falenderoj këshillin organizativ të këtij fshati dhe të gjithë ata që kontribuan për këtë bust, për këtë përmendore. Fjalet për dëshmor janë shumë të pakta, shumë të mangta, shumë ka të litet për ta, po këtë dhe të bajnë historianet e Republikës së Kosovës. Dëshmorët ton ranë për liri dhe adhe, dhe kjo liri e ka emin liri. Për këtë liri është derdhë shumë gjatë, di ofër 3.000 dëshmorë dhe 13.500 viktimat e luftës që ranë për këtë dhe. Falimderit gjithë se cilit për jush për kontributin e dhenë në finalizimin e busë dhe apsirës rrathi. E në veçanti, falimderit juve bashkëvendas. Me vendosën e këti busti, në vendlindën e të porve të ti, dëshmori ju në fisnik do të përjetësohet në historinë e lavdishme të Kosovës dhe do të mbetët udhërrëfyes për të gjithë brezat që vinë pas. Me rastin e shpalosjes së bustit, në Sadovin pati edhe aktivitet artistik.